Efektet e dobishme në shëndetin dhe performancën e punojnësve nga puna me 4 ditë në javë janë konfirmuar tashmë prej hulumtimit më të fundit të organizatës jo fitimprurse, e cilën mbron këtë filozofi, 4-Day Week Global. Një vit më parë në 41 biznese në Shtetet e Bashkuara dhe Kanada, nisi një program me 4 ditë pune në javë, me nga 8 orë në ditë dhe programi zgjati për 6 muaj. Si pjesë e eksperimentit, agjencia monitoroi shëndetin, mirëqenien dhe rezultatet e punës. Sipas Bloomberg, studiuesit arritën në përfundimin se puna me 4 ditë në javë rriti produktivitetin e punojësve, si dhe përmirësoi shëndetin mendor e fizik të tyre. Edhe ekuilibri midis jetës profesionale dhe asaj personale, një kërkesë e madhe kjo e punëtorëve perëndimor, vazhdoi të përmirësohej. Kur punonjësit u pyetën se sa do të donin të paguoheshin për një punë 5 ditore, gjysma e tyre than se kërkonin një rritje të madhe rroge, ndërsa pjesa tjetër than se asnjë shumë nuk do të mjaftonte.